Shkëtrope kjo ftyrë. A ba hile miri me të vetë diçka, kështu mu bo në reja jote, a më frymë dhe mu me me qështu si te, të një jetën. Dy sene më pëlqeve edhe po m'doket që du me të thonë po. U pashallah, po. Aty te like, aty te TikToku, edhe te që kjo salata shope. Oh, faleminderit! Shara, me sa pa di pa thej rrjetet sociale i ka qërë ditë. Jo valloj të ja po hojri një madhe i vogël. Me vjera, me reja me vjera. Valloj ku po kësh po mon. Recepin për me nejtë e re, kjo nuk besoj që ta jep. Se për aty, Naimin duhet me- duhet me ta dhonë Naimin. Kështu që nuk besoj që atë recept që. A final një këto kamera. Ha? Ku baba jam? Nale, Kush o kjo? Baba jam. Nale, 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 cila kamera të shku? Hajde dhe në dritë, ko, ej, ku morë? Ti me që farë dritë t'jeshil, nale. O bobe. O bobe, ata marrë dërën. Se e morë me kënkërëku. Kush je ti gjallë? Ha? Unë jam Sit, jam Simon Tanushi, përshëndetje. E që dorën, e që dorën se ta thej. E ka thonë ti që ka e marrë këtu, para këtë në njerëzve këtu? Po, po, thash edhe në një herë një jetë tem të bëj një sakrificë për që trop Pa temin. sakrifici. E, sakrificë, jo, apo po sakrificë me shkollë, se jeta më shkoj në boshqe, jeta më shkoj të ti mi e lëp, Po? jeta më shkoj të munu me knu para pasqyrës më bo këngëtare me zër, jeta më shkoj të munu më bo artiste, Po? E kum bo një analizë të Po, në thellë. bo artist, artiste me nejtë gjithë notë, qutë, O, ditën që tjetë, e të kry, e kum bo në një analizë dhe e kum zbulu të ujtë vakt. ha? O vallojën, po të shkojshin huq, me shkollë, me artislak, veç bënu reja, dhe na njonës këngëtore e famshme. Vjesë dhe zëtë të ta api, 15 vjetë. Ajo në gjithë me këshmeta? Djalin e mirisë dhe Që, Mirije Broha, të prezentoj zëtni. Mama. Tani Mirë mrama. A je mirë bosit? Gruja Mirë, Naimit, si jeni jo? Kush je, shona ime? Mirë, A, faleminderit, mirë, mirë, ma se po më tutë. Valdes Qa e ka bo Naim. nervoz? Të mua tjetër. Kush të ka bo nervoz? Që kjo qikë se më të li pisa bojt, po të kalzoj drejt. Dhe unë jam Edhe i shku kom më thonë- të reshtë të flezerë, ka. Se flizer ka dhe të kom thonë sa Instagramin mos ma përdër kur. Facebookin kur. Ato Snapcopin Jo, të kom thonë kur. Snapcopin, je pa Snapchatin. Bash që aty, në qatë farë TikToki, aty, po të kalzoj drejt me hi, po të renoj që po të lonshin men, shka kish aty? Aty s'haj me detaj. Vjetë. Dy herë ja kum qyroj mi ri, TikTok. TikTokin, për shtimin kon të nisë. Më mos. Qa talent që jam unë po të me thonë, a vërtet? Qa që po marrë lojka për më Që që keni hesopin, te ku jeni? Mos gabo mu përzin Me- e Ti më tregojnë shpit qik, ta më do më përziti mua. Zotni, tash jeni Po, ky është vjetër, ndërmjetësuesi. fëmija tash ka drejt me Ku vendos shokim vet. si ti lopita? O po, Ha. mo bre se të një të mi ke hup shumë sa Po ta drejt hupi kësi unë, ku e keni hesopin, mua betin? Hesopin, a më tha pak ma herë, tha me dy sene i kom pëlqy, me TikTok edhe me sallot shëpe, që aty ja kom qillu. Që to- Edhe unë e me të kalzu Jo, të miri. rajt, na dolëm edhe në restaurant. TikTok i bje poshtë. Ku e ki gjo, a ke pa gjolë në kësajna? S'është me rëndësi. Qysh me so me rëndësi ti me Ma ta veç me kon reja miris. Hej, së problem. Ku e ki ati vendos për gjolë tonin a burrit o e ti fisnike? Jo, vendos platori vet. Ai vet, ha? Po. Qa ka thonë ai? Nuk Apo të Ka pëlqen për thonë, re. ka thonë nuk kry për hajt ku. Hiq! Për hajt ku, ku e thonë. E ka ka rushkë se Atje, atje, kalloshin atje, e këna lon aty. Për hajt shike edhe. Arba. Jo, kallashin po sakicën. Ska po vendoset këtu unë kurkun. Ta e, nes ko për hajt e bëj. Ha? Kishin pas hetë që ka gjallëjët me qikin temo në kursë, kisha pas dit, e sa derdhëm këtu, Mirja tha po, tha vetë gjoli, gjoli në kish vetë, gjoli vetë kish thonë ai non vic, ama jopin, Po? se unë e marr. Ani aja Për mat. hajt, Po, po, për hajt. Hajde këtu. për hajt na ku. Që kjo shka e mirë e Po, keq, pa që ta kjo. marrë dërë. Qërëm ne. Aj, gjemëri, aj, kom ri pika të ronë, se të kom thonë që ja Po, dalë. Ti e keni bakshish ma. Kismet ta jopi, për të tira dole se në Dajmë vjerrën faleminderit të të shumë, morën. bo, faleminderit juve. Inshallah, nimi e shimi për të mirë. Jo, mo po këm si ti lopit këtu të kosh mos Ky vetis. tu ka po të kallzoj me helen për orë. Faleminderit edhe prej ju. A je knaqën që kem? O, e shash të rest. Për me? Vesh bo, bo. Pasha se me qa se ku mi lëshu që po. Çka bëjnë? Kë të emocionuar. A ban me fol, tash veç një sekond. A ban me fol. A ban me fol. Tash mos ju kry. Tash kanë mja nis me shkru portalet Reja e Miris. Tani u feju djali i Miris. Ani sa bëhet e famshme edhe Miria. Tani prit një herë. Tani po bëhet gati dasmja e djalit Miris. Po. Tani u bë gati dasmja e djalit Miris. Tani u kry dasmja. Tani Tani kanagjeshi i res Miris. Tani edhe një vjet tjetër kanë me shty shtatzon reja e Miris. Tani lindi reja e Miris. Një 8 vjet karrierë Jo, jo, i para se sigurt. me di. Të garantoj se qëre njeri a din kurrë se din ku hinën se vop. Ai ti boll hine me mu. Dhe qa, qa kom hiune me ty i din 8 vjetën dëpën për thole ki me kon. Se edhe harrëve. Ha. Para se me mes shtatzonin, një herë e kom djola qi. Ti aty e tani kalojmë në lindje ku po lindëm në cillin spital, marrëveshjet, reklama. Ja, po ato, kjo është e fortë se ko golin në salon të najë që aty. Edhe o, zot, o, boba, të veç kam. Kur gjo, mos ja pa që po hojë një dy. S'dihet njeri kush bëhen si bep, më bën ju dy të famshëm e më ju njoh këtë Kosova. Se bep kësaj. Ja s'dihet. Natën e mirë. Ja, faleminderit. Po, Shkëtrope kjo ftyrë. A ba hile miri me të vetë diçka kështu mu bo në reja jote, a më frymë dhe mu me me jetë qështu si te, të një jetën. Dy sene më pëlqeve edhe po më doket që du me të thonë po. U pashalloj, po. ha. Aty te like, aty te TikToku, edhe te që kjo sallata shope. Oh, faleminderit. Shara, me sa tani për të rrjetet sociale i kanë qërë ditë. Jo valloj të ja po hojri një madhe i vogël. Ah, Vjera, me reja me vjera. Valloj ku po kësh po mon. Recepin për me nejt e re, kjo nuk besoj që ta jep. Se për aty, Naimin duhet me- është- duhet më ta dhon Naimin. Kështu që nuk besoj, nuk besoj që atë recept që... A final një ishtë kjo kamera. Ha? Ku ku baba jam? Dale, Kush o kjo? Baba jam. dale, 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 cila kamera të shku? Hajde del në dritë, ko, ej, ku mor. Ti me që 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 farë dritë t'jeshil, dale. O baba. O baba, ta marrë dyrën. Se e morë me kënkërëku. Kush je ti djalë? Ha? Unë jam Sit, jam Simon Tanushi, përshëndetje. E që dorën, e që dorën se ta thej. E ka thonë ti që ka e marrë këtu, para këtyre në njerëzve këtu? Po po, thash edhe unë një herë një jetë tem të bëj një sakrificë për që trop Pa temin. sakrifici. E, sakrificë, jo, apo po sakrificë me shkëll, se jeta më shkoj në boshqe, jeta më shkoj të ti mi e lëp, Po? jeta më shkoj të munu me knu para pasqyrës më bo këngëtare me zër, jeta më shkoj të munu më bo artiste, Po? e kum bo një analizë të Po, në thellë. bo artist, artist e me nejtë gjithë notë, qutë, O, ditën që tjetë, e të kry, e kum bo një analizë dhe e kum zbulu të ujtë vakt. ha? O vallojën, po të shkojshin huq, me shkull, me artislak, veç bënu reja dhe në njonës këngëtore e famshme. Vjesët e zyrë të këta api, ka së në vjetë. Ajo në gjithë me këshmeta? Djallin e mirisë, dhe Që, Miri e Broha, të prezentoj zotni. Mama. Tani për. Mirë mrama. A je mirë bosit? Gruaja Naimit. Mirë, si jeni jo? Kush je? Shona ime. Mirë, A, mirë? faleminderit, mirë, mirë, ma se po më tut. Baldes Qa e ka bo Naim. nervoz? Të mua tjetër. Kush të ka bo nervoz? Që kjo qikë se më të li pisa bojt, po të kalzoj drejt. Dhe unë jam Edhe i shku kom më thonë- të reshtë të flezirë, ka. Se flizer ka dhe të kom thonë sa Instagramin mos ma përdër kur. Facebookin kur. Ato Snapcopin Jo, të kom thonë kur. Snapcopin, je pa Snapchatin. Bash që aty, në qatë farë TikToki, aty, po të kalzoj drejt me hi, po të renojshe, po të lonshin men, shka kish aty? Aty, sa.